Ky sezon turistik në Shkodër pritet të jetë më i mirë se vitin e kaluar. Në rrugët e qytetit vërehet se numri i turistëve kryesisht të huaj është rritur ndjeshëm gjatë kësaj periudhe. Ndërsa për mikrofonin e RTS Shkodra, ato shprehen të impresionuar me qytetin e Shkodrës dhe pikat turistike të saj. I'm from the US, from San Francisco. Unë vi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jetoj në San Francisco. Vi për herë të parë në Shqipëri. Është vend shumë i mirë. Në fundjavë isha në Alpe dhe tani jemi kthyer. Do të vizitoj edhe vende të tjera të Shqipërisë. Pastaj do të shkojmë në Malin e Zi. Unë jam nga Hong Kongu, vi për herë të parë në Shqipëri, është shumë mirë. Unë isha në Thedh 2 ditë më parë, njerëzit ishin shumë të mirë. Ushqimi më pëlqej shumë, gjithashtu edhe akomodimi shumë i mirë. Shkodra është e bukur, mendoj se është më e mirë se Tirana. Unë jam nga Gjermania, nga Freiburgu. Shkodra është qytet shumë i bukur. Rruga për në zonat malore ishte ma gjepsëse, po më pëlqen qyteti shumë. I liked Skoda a lot. Edhe pse sezoni edhe nuk ka nisur plotësisht, vihet re një rritje numrit të turistëve javor dhe ditor. Shprehet Marsida Tafilica, specialiste e zyrës së informacionit turistik në Shkodër. Tafilica thekson se turistët preferojnë zonat malore dhe monumentet e kulturës në qytet. Tashmë ka ku që ka filluar edhe sezoni turistik, edhe ka një fluks të shtuar të turistëve që vinë që janë të interesuar edhe pyesin sidomos në zyrën e informacionit. Kërësisht janë të interesum për zonat malore, por edhe për qytetin edhe për pika turistike që ndodhen në qytet. Po, përgjësisht Europa kërëson që ka një fluks, ashtu si që ka pas edhe vitet e tjera, shumë nga Gjermania dhe nga Franca, edhe këtë vit po ashtu Gjerman ka shumë, por shohim që ka edhe nga vëndet më të larkë, nga Amerika, edhe nga Kanadaja, ka edhe nga Amerika Jugut, kemi pas turista, edhe për abin tonë edhe nga Azia. Po, shohim që ka një rritje, sepse për shkak edhe ndoshta edhe të pas pandemisë, kemi pas një numër më të ulët të turistave, por këtë vit shohim që ka një rritje. Ka turistat cilët janë tranzit, pra vinë, shohin qytetin mbrana ditët edhe pastaj kërkojnë për linjat e autobusave më shumë të për Malin e Zi ose edhe për qytetet tjera të Shqipërisë. Por ka dhe nga të turista të cilët vinë edhe kalojnë një periudhë më gjatë kohore këtu. Shkodra vazhdon të jetë një nga qytetet e cili po thith numrin më të lartë të pushuesve vendas apo të huaj gjatë viteve të fundit, ku pikat kryesorë më të frekuentuara mbetën ato malore.